Ndër të tjera në lajme do të ndiqni, Shqipëria ka nënshkruar një marrëveshje me vlerë 6 miliard dollar për energjinë me SHBA-në, firmosja u bë sot në Kryeministri. Segmenti i zgjeruar i autostradës Tiranë-Durrës në 6 km e parë është hapur plotësisht për kalimin e automjeteve. Pavarësisht shtrenjtimit të karburanteve për shkak të luftës në Lindjen e Mesme, importi në Shqipëri ka shënuar rritje të konsiderueshme gjatë muajit mars. Skemat lehtësuese për shlyerjen e detyrimeve të prapambetura të energjisë elektrike po japin rezultatet e para konkrete. Ju përshëndes zonja dhe zotërinj, do të jemi bashkë me lajmet qendrore. Konkretizohet bashkëpunimi energjetik me Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Sot në Kryeministri është nënshkruar marrëveshja me vlerë 6 miliard dollar për gazin e lëngshëm natyror. Në ceremoninë e nënshkrimit merrnin pjesë Kryeministri Rama, Ministri i Energjisë dhe Infrastrukturës Karakaçi, si dhe ambasadorja e SHBA-së në Greqi. U nënshkrua në Kryeministri memorandumi për zhvillimin e hub-it energjetik të Vlorës dhe marrëveshja kuadër për furnizimin me gaz të lëngshëm natyror, si hapa të rëndësishëm drejt diversifikimit të burimeve të energjisë dhe forcimit të pavarësisë energjetike, në bashkëpunim të ngushtë me Shtetet e Bashkuara, si dhe ndërveprim konkret me Greqinë fqinje. Në ceremoninë e nënshkrimit merrnin pjesë kryeministri Edi Rama, ministri i Infrastrukturës dhe Energjisë Enea Karakaçi dhe ambasadorja e Shteteve të Bashkuara të Amerikës në Greqi. Në fjalën e tij, Karakaçi tha se partneriteti me Shtetet e Bashkuara të Amerikës reflekton një vizion të përbashkët për të ndërtuar një të ardhme energjetike të sigurt dhe të qëndrueshme, mbështetur në qëndrueshmëri dhe planifikim afatgjatë. Një shtyllë qendrore e këtij vizioni është zhvillimi i Qendrës Energjetike të Vlorës, që është një projekt shumë komponencial që do të përcaktojë rolin, ripërcaktojë rolin e Shqipërisë në këtë hartë energjetike. Ambasadorja e Shteteve të Bashkuara të Amerikës në Greqi tha se Shqipëria po luan një rol në rritje si ndërlidhës në Ballkanin Perëndimor. Ka dy marrëveshje shumë të rëndësishme që po nënshkruhen sot, që është marrëveshja 20 miliard dollarëshe për gazin e lëngshëm natyror, që tregon se Shqipëria po luan gjithmonë një rol në rritje si një ndërlidhës në Ballkanin Perëndimor. Memorandumi i mirëkuptimit për studimin, zhvillimin, ndërtimin dhe vënien në veprimtari të një qendre thelbësore energjetike, përfshi një impiant gazi, dëshmojnë rëndësinë që qeveria shqiptare i kushton energjisë së qëndrueshme për të mirë të qytetarëve shqiptarë. Ndërkaq, Rama tha se ajo çfarë e bën veçanërisht të fuqishëm partneritetin midis Shqipërisë dhe Shteteve të Bashkuara është natyra gjithëpërfshirëse e këtij partneriteti, që kombinon sigurinë afatgjatë të furnizimeve, zhvillimin e infrastrukturës kritike, ekspertizën e sektorit privat dhe një angazhim të përbashkët gjeopolitik ndaj qëndresës energjetike. Duke pozicionuar Shqipërinë si ndërlidhës e fluksi i energjisë shkon përmes Ballkanit Perëndimor, kontribuon në stabilitetin e rajonit dhe ndikon në sigurinë energjetike të fqinjve dhe kjo është diçka që vërtet na bën shumë krenar dhe shumë na bën të ndihemi shumë të nderuar. Segmenti i zgjeruar i autostradës Tiranë-Durrës në 6 kilometrat e parë është hapur plotësisht për kalimin e automjeteve. Paralelisht pritet të nisë puna dhe në segmentin Kashar-Lekaj, pjesë e autostradës Adriatiko-Joniane, ndërsa në javët në vijim pritet dalja e fituesit të garës koncesionare për segmentin Milot-Balldre. Segmenti i zgjeruar i autostradës Tiranë-Durrës në 6 kilometrat e parë është hapur plotësisht për kalimin e automjeteve. Tashmë segmenti nga Tirana deri te mbikalimi i Rinasit ka 8 korsi në total, nga 4 në secilin drejtim, duke u kategorizuar si rrugë e kategorisë A, ndërsa në hapjen zyrtare merrte pjesë kryeministri Edi Rama dhe ministri i Infrastrukturës dhe Energjisë Enea Karakaçi. Është e përfunduar, sot ne e kemi të hapur, është shtuar dy korsi të tjera, patjetër bëjmë një rritje kategorie në kategorinë A, por që ne kemi folur edhe për pjesën e, le të themi, korridoreve të gjelbërta dhe që ndoshta mund ta ulim pak shpejtësinë. Ndërkohë ne jemi duke punuar dhe e kemi të kontraktuar tashmë dhe një fazë të tretë, që fillon nga mbikalimi i Rinasit dhe shkon deri në mbikalimin e Laknasit. Karakaçi njoftoi se së shpejti do nisë puna dhe për vijimin e mëtejshëm të aksit drejt Durrësit. Ne kemi të parashikuar, në fakt e kemi dhe diskutuar për vitin 2027 vijimin e Tiranë-Durrësit, por do të afrojmë në 2026 në atë procedurë, në mënyrë që. Menjëherë të vijojmë mas kilometrit të 7 ku ndërprehemi me fazat e tanishme kontraktore për të vijuar me kilometrat pasues. Paralelisht pritet të nisë puna dhe për segmentin Kashar-Lekaj, pjesë e autostradës Adriatiko-Joniane, ndërsa në javët në vijim pritet dalja e fituesit të garës koncesionare për segmentin Milot-Balldren. Milot-Balldreni është në fazat përmbyllëse të procedurës. Unë mendoj që shumë shpejt, ndoshta për 2-3 javë, do kemi shpalljen e fituesit. I kemi dhënë përparësi, ajo është një rrugë që bën edhe shfryrjen e qyteteve të veriut, kryesisht Shkodrës dhe Lezhës, dhe është procedurë që ne e kemi me shumë prioritet. Kosto për zgjerimin e 6 kilometrave të parë të autostradës Tiranë-Durrës ishte rreth 3.4 miliard lekë. Pavarësisht shtrenjtimit të karburanteve për shkak të luftës në Lindjen e Mesme, importi në Shqipëri ka shënuar një rritje të konsiderueshme gjatë muajit mars. Krahasuar me të njëjtin muaj të një viti më parë, u zhdoganuan afro 1454 ton karburante më shumë në mars 2026. Pavarësisht rritjes së çmimit të karburanteve në muajin mars 2026, importi dhe konsumi sërish rezultojnë me rritje krahasuar me një vit më parë. Referuar të dhënave zyrtare nga Drejtoria e Përgjithshme e Doganave, sasia e karburanteve të importuara dhe zhdoganuara në muajin mars rezulton më e lartë krahasuar me muajt e mëparshëm të këtij viti. Nga ana tjetër, rritje vërehet edhe në raport me muajin janar dhe shkurt 2026, kur çmimet për këtë produkt kanë qenë normale, duke sinjalizuar një zgjerim të furnizimit në treg, pavarësisht presioneve të jashtme. Konkretisht, të dhënat tregojnë se në mars 2026, muaji i cili solli rritje të ndjeshme të çmimit të naftës në treg, që arriti në afro 224 lekë për litër, janë zhdoganuar 53.577 ton karburante, me një rritje prej 2294 ton në krahasim me muajin shkurt, ndërsa në raport me janarin 2026, rritja është afro 2769 ton. Krahasuar me mars 2025, rritja rezulton afro 1454 ton. Ajo që vihet re nga shifrat është se në raport me muajin mars të 5 viteve të fundit, pra duke nisur nga viti 2022, rezulton se në mars 2026 janë zhdoganuar më shumë sasi. Rritja e importit mund të jetë e lidhur me disa faktorë kryesor. Arsyeja e parë mund të jetë një shtim i furnizimit nga kompanitë importuese për t'i paraprirë paqëndrueshmërisë në tregjet ndërkombëtare, të ndikuara nga tensionet gjeopolitike në Lindjen e Mesme. Së dyti, rritja e kërkesës në tregun vendas lidhet edhe me rritjen sezonale të aktivitetit ekonomik, çka mund të ketë shtyrë operatorët të rrisin volumin e furnizimit. Dhe e treta është se pavarësisht çmimit, qytetarët nuk kanë reduktuar lëvizjet. Nëse do të analizojmë si tremujor ku importuan në total 155.6 mijë ton, rezulton të ketë rënie në raport me periudhën janar-mars 2025, por ndikim në këtë rast kanë dy muajt e parë të vitit, janar shkurt. Sa i takon mallrave të tjerë të akcizës, për muajin mars janë importuar 238 ton cigare, me rënie prej 48 ton në raport me mars 2025, 729 ton kafe, që gjithashtu rezulton me rënie prej 171 ton krahasuar me mars 2025. Importi i birrës po ashtu është reduktuar, ku u zhdoganuan 3353 ton nga 4495 ton në mars të vitit të kaluar. Edhe si tremujor, përveç cigareve, mallrat e tjerë paraqiten me rënie. Lehtësuese për shlyerjen e detyrimeve të prapambetura të energjisë elektrike po japin rezultatet e para konkrete. Sipas të dhënave të OSHEE Group, deri në 20 prill 2026, 883 klient familjar kanë lidhur marrëveshje me furnizuesin e shërbimit universal, ku 521 prej tyre kanë përfituar ulje deri në 70% të kamatëvonesës. Skemat lehtësuese për shlyerjen e detyrimeve të prapambetura të energjisë elektrike po japin rezultatet e para konkrete, teksa qindra familje dhe biznese kanë hyrë në marrëveshje për likuidimin me këste të borxheve. Sipas të dhënave të publikuara nga OSHEE Group, deri në 20 prill 2026, 883 klient familjar kanë lidhur marrëveshjen me furnizuesin e shërbimit universal, ku 521 prej tyre kanë përfituar ulje deri në 70% të kamatëvonesës përmes pagesës së menjëhershme të detyrimeve. Ecuria e skemës tregon se përfitimet nuk janë kufizuar vetëm tek familjarët. Në total 76 institucione kanë përfituar falje të plotë të kamatëvonesës, ndërsa në sektorin e biznesit janë regjistruar 108 subjekte të mëdha që kanë përfituar ulje prej 50% dhe 5 biznese të vogla që kanë përfituar 100% falje të kamatës. Skema, e cila synon të lehtësojë barrën financiare të konsumatorëve dhe të përmirësojë nivelin e arkëtimeve, u jep mundësi klientëve të shlyejnë detyrimet e krijuara deri në fund të vitit 2024 përmes kësteve mujore. Për familjet në nevojë, këstet nisin nga 1200 lekë në muaj, ndërsa për kategoritë e tjera nga 2800 lekë me një afat maksimal deri në 240 këste. Për subjektet jo familjare, afati i pagesës varion nga 24 deri në 120 këste, në varësi të shumës së detyrimit. Njëkohësisht, skema parashikon stimuj për pagesat e menjëhershme, duke reduktuar ndjeshëm kamatvonesat apo duke i falur ato plotësisht për kategori të caktuara. Shqipëria vijon të mbajë Italinë si partnerin kryesor tregtar në një kohë kur shumica e vendeve europiane kanë Gjermaninë si partnerin e tyre më të madh. Të dhënat për vitin 2025 tregojnë se 26.8% e shkëmbimeve tregtare të Shqipërisë lidhej pikërisht me vendin fqinj Italinë. Në hartën ekonomike të Europës, Gjermania shfaqet si qendra kryesore e gravitetit tregtar për shumicën e vendeve të kontinentit, megjithatë Shqipëria ndjek një linjë tjetër, partneri i saj më i madh tregtar mbetet Italia. Të dhënat e publikuara nga Visual Capitalist për periudhën janar-shtator të vitit 2025 tregojnë se një pjesë e madhe e vendeve europiane kanë Gjermaninë si partnerin kryesor tregtar. Mes tyre Austria, Hungaria, Polonia, Çekia, Rumania, Suedia, Norvegjia dhe Serbia, duke konfirmuar rolin dominues të ekonomisë gjermane në tregtinë europiane. Në këtë panoramë të dominuar nga Gjermania, Shqipëria mbetet ndër vendet që ruajnë një orientim tjetër ekonomik, duke patur Italinë si partnerin më të madh tregtar. Ky model nuk është i rastësishëm dhe lidhet me afërsinë gjeografike, lidhjet historike, ekonomike dhe zhvillimin e industrisë fason, e cila për dekada ka qenë lidhur ngushtë me tregun italian. Në të gjithë hartën europiane, vetëm Shqipëria dhe Malta kanë Italinë si partnerin kryesor tregtar. Të dhënat për vitin 2025 tregonin se Italia zinte 26.8% të shkëmbimeve tregtare të Shqipërisë, duke përfshirë si eksportet ashtu edhe importet. Pastaj renditet Kina me 10.5% duke reflektuar rolin e saj në furnizimin me mallra dhe materiale për tregun shqiptar. Në vijim të listës, Greqia zë 7.6% të shkëmbimeve tregtare, ndërsa Turqia 7.3%. Gjermania, megjithëse dominon në nivel europian, renditet në vendin e 5 për Shqipërinë me 6.7% të tregtisë totale. Lista e partnerëve tregtar tregon gjithashtu rëndësinë e rajonit në ekonominë shqiptare. Kosova përbën 4% të shkëmbimeve tregtare, ndërsa Serbia zë 2.6%, duke reflektuar lidhjet ekonomike brenda rajonit të Ballkanit. Përveç Gjermanisë, disa vende të tjera luajnë rol të rëndësishëm në furnizimin e tregjeve europiane, si Italia për Shqipërinë dhe Maltën, Shtetet e Bashkuara për Irlandën dhe Mbretërinë e Bashkuar, si dhe Franca dhe Spanja për vendet e Europës Jugperëndimore. Masa e pensionit për 20.000 qytetarë që mbushin moshën e daljes në pension këtë vit do të llogaritet me koeficientët e rinj të indeksuar. Vendimi ka hyrë në fuqi dhe koeficienti i indeksimit është 6.4%. Rreth 40.000 qytetarë që u lind e drejta për pension nga data 1 janar 2026 do të kenë të ardhura mujore të llogaritura me koeficientët e indeksuar. Vendimi i botuar në fletoren zyrtare dhe tashmë në fuqi përcakton miratimin e indeksimit të bazës së vlerësuar të vitit 2024 me koeficient indeksi 6.4% të llogaritur sipas kritereve të ligjit në fuqi. Indeksi prej 6.4% aplikohet për llogaritjen e bazës së vlerësuar individuale vjetore, të arritur nëpërmjet kontributeve të paguara dhe rivlerësimit të tyre, të kryera deri në vitin 2024 dhe zbatohet për efekt të llogaritjes së masës fillestare mujore të pensioneve me datë lindje të së drejtës nga data 1 pari 2026 e në vazhdim. Vendimi detajon se pas aplikimit të indeksit të vitit 2024, baza e vlerësuar për efekt të llogaritjes së masës fillestare mujore të pensioneve për ata individ që u lind e drejta nga 1 janari 2026 nuk mund të jetë më e lartë se trefishi i pagës minimale në shkallë vendi për pagat e periudhës nga viti 1994 deri në 31.12.2001, si dhe sa paga maksimale në shkallë vendi e përcaktuar sipas kritereve të ligjit të vitit 1993 për sigurimet shoqërore në Republikën e Shqipërisë të ndryshuar për pagat e periudhës nga viti 2002 në vazhdim. Efektet financiare që rrjedhin nga zbatimi i këtij vendimi lidhen me zbatimin e formulës së caktimit të pensioneve dhe aplikohen vetëm për pensionet që caktohen me datë lindjeje të së drejtës nga 1 janari 2026 në vazhdim dhe përballohen brenda buxhetit vjetor të miratuar për Institutin e Sigurimeve Shoqërore. Ky vendim ka për qëllim përmirësimin e sistemit të pensioneve, duke harmonizuar shumën mujore fillestare me kontributet që individët kanë derdhur gjatë viteve të punës. Indeksimi do të sigurojë që pensionet e reja të jenë në përputhje me pagat e deklaruara dhe kontributet e derdhura, duke sjellë një rritje të drejtë dhe transparente për përfituesit. Ky vendim pritet të ketë ndikim në rritjen e fuqisë blerëse të pensionistëve të rinj. Indeksimi si detyrim ligjor është pjesë e përpjekjeve të vazhdueshme të shtetit për të përmirësuar sistemin e sigurimeve shoqërore dhe për të siguruar që çdo qytetar të përfitojë në përputhje me kontributet e tij. Banka e Shqipërisë vëren se kreditimi i ekonomisë ka qenë i qëndrueshëm si për segmentin e bizneseve ashtu edhe për individët, ndërsa tregjet financiare kanë ecur sipas pritshmërive. Banka e Shqipërisë vëren se kreditimi i ekonomisë ka qenë i qëndrueshëm si për segmentin e bizneseve, ashtu edhe për individët. Sipas drejtorit të Departamentit të Sistemit Financiar në Bankën e Shqipërisë, Klodion Shehu, në përgjithësi, kërkesa për kredi si nga individët ashtu edhe nga bizneset pritet të jetë e qëndrueshme, ndërsa tregjet financiare kanë ecur sipas pritshmërive. Kemi edhe sektorë të veçantë, siç është sektori i individëve dhe sektori i bizneseve. Bizneset në përgjithësi kanë patur një ecuri pozitive të aktivitetit. Sipas vrojtimit të Bankës së Shqipërisë rezulton që ato kanë operuar me fitim dhe në përgjithësi kjo tregon që gjendja e tyre për të përballuar borxhin e mundshëm është është pozitive, është e mirë. Individët vazhdojnë të kenë një tepricë kreditore të pozicionit të tyre financiar. Ata financojnë kryesisht veprimtarinë e sektorit bankar nëpërmjet depozitave, por edhe bizneset. Në përgjithësi, kërkesa për kredi si nga individët, ashtu edhe nga bizneset për gjashtëmujorin e ardhshëm pritet të jetë relativisht e qëndrueshme. Tregjet financiare në përgjithësi kanë ecur sipas pritshmërive. Sipas Shehut, në tregun e pasurive të paluajtshme ka pasur një rritje të çmimit, por ritmi i rritjes ka rënë, krahasuar me një vit më parë. Në tërësi, gjendja e sektorit bankar është zhvilluar pozitivisht. Në tregun e pasurive të paluajtshme kemi patur një rritje të çmimit të mëtejshme, por ritmi i rritjes ka rënë në krahasim me një vit më përpara. Aktiviteti i sektorit bankar është zgjeruar me gati 9.4% në terma vjetorë, kryesisht në e mbështetur nga rritja e kapitalit dhe e depozitave, e cila është drejtuar në drejtim të kreditimit dhe të investimeve në në tituj. Kredia është rritur në terma vjetorë me gati 13.5%, me kontribut pozitiv si nga kredia në lek, ashtu edhe nga kredia në valutë. Po kështu edhe depozitat janë rritur me kontributin pozitiv nga depozitat në lek, ashtu edhe nga ato në valutë. Rritja e depozitave në terma vjetorë ka qenë rreth 9.1%. Raporti i kredive me probleme zbriti në nivelin 3.8% në fund të vitit dhe ky është niveli më i ulët në 15 vjetët e fundit. Në përgjithësi, edhe bankat shprehen për rreziqe të ndryshme të veprimtarisë së tyre dhe në vrojtimin e fundit kanë vënë theksin tek zhvillimet ndërkombëtare. Tregu i pronave në Durrës pritet të mbetet përgjithësisht i qëndrueshëm në 2026 me luhatje të lehta mes zonave më pak të zhvilluara dhe atyre bregdetare më të kërkuara. Faktorë si kostot e ndërtimit, investimet infrastrukturore dhe interesi i blerësve vijojnë të mbështesin çmimet. Durrësi është një nga qytetet kryesore bregdetare të Shqipërisë dhe tregu i tij i pronave ndodhet në një udhëkryq mes kërkesës për strehim nga vendasit, zhvillimit të turizmit dhe disa prej projekteve më të mëdha infrastrukturore në vend. Që nga fillimi i vitit 2026, gjasat për një rënie domethënëse të çmimeve të pronave në Durrës gjatë 12 muajve të ardhshme vlerësohen të ulëta. Kjo për shkak se rritja e kostove të ndërtimit, investimi në infrastrukturë dhe interesi i vazhdueshëm i blerësve të huaj vijojnë të mbështesin tregun. Një diapazon i besueshëm i lëvizjes së çmimeve gjatë vitit të ardhshëm parashikohet të jetë nga një rënie e lehtë prej rreth 5% në mikrolokacionet më pak të favorshme, si zonat me stok të vjetër, dokumentacion të dobët apo larg rrugëve kryesore, deri në një rritje prej rreth 10% në zonat më të kërkuara bregdetare. Kjo sugjeron se tregu ka më shumë gjasa të qëndrojë i qëndrueshëm ose të rritet gradualisht sesa të përballet me rënie të fortë. Sipas të dhënave nga Investropa, faktori kryesor që mund të ndikojë në një rënie të mundshme të çmimeve mbetet kreditimi bankar. Rreth 58% e transaksioneve të fundit të pronave në Shqipëri janë mbështetur nga kreditë hipotekare, ndaj çdo vështirësi në marrjen e financimit do të ndikonte drejtpërdrejt në kërkesë. Megjithatë, norma bazë e interesit e Bankës së Shqipërisë mbetet në nivele të moderuara. Edhe pse në maj të vitit 2025 u vendosën kufizime për raportin kredi-vlerë, nuk ka sinjale për një shtrëngim të mëtejshëm agresiv në afat të shkurtër. Nga ana tjetër, zhvillimet në sektorin e ndërtimit tregojnë një ngadalësim të ofertës së re. Lejet e ndërtimit ranë me rreth 17% në fillim të vitit 2025, ndërsa rritja e kostove është e stabilizuar. Kjo do të thotë se më pak njësi të reja po hyjnë në treg, edhe pse projektet e nisura gjatë periudhës së bumit 2022 deri në 2024 vijojnë të përfundojnë dhe të dalin në shitje. Inspektoriati Kombëtar i Mbrojtjes së Territorit bën të ditur se 65 subjekte janë ndëshkuar deri tani me gjobë dhe vendime për pezullim punimesh në kuadër të masave për respektimin e sigurisë teknike në kantiere. Inspektoriati thekson se respektimi i detyrimeve ligjore për sigurinë teknike në kantiere vijon të mbetet një objektiv parësor. Inspektorati Kombëtar i Mbrojtjes së Territorit bën të ditur se 65 subjekte janë ndëshkuar deri më tani me gjobë dhe vendime për pezullim punimesh në kuadër të masave për respektimin e sigurisë teknike në kantiere. Në territorin e Bashkisë së Tiranës janë verifikuar në total 219 objekte ndërtimi, prej të cilave 41 me leje nga Këshilli Kombëtar i Territorit dhe 178 objekte me leje nga njësia vendore. Pas përfundimit të rikontrollit, proces që Inspektorati Kombëtar për Mbrojtjen e Territorit e kryen në bashkëpunim dhe koordinim me Agjencinë e Zhvillimit të Territorit dhe Inspektoratin e Mbrojtjes së Territorit, në 45 kantiere u konstatuan shkelje, duke çuar në vendosjen e gjobave dhe pezullimin e punimeve. Në zonën e Golemit, pjesë e Bashkisë së Kavajës janë verifikuar në total 73 subjekte, prej të cilave 4 me leje nga Këshilli Kombëtar i Territorit dhe 69 me leje nga njësia vendore. Pas rikontrollit, 8 subjekte janë ndëshkuar me gjobë dhe vendim pezullim punimesh. Kontrollet e Inspektoratit Kombëtar të Mbrojtjes së Territorit kanë filluar edhe në territorin e Bashkisë së Vlorës dhe Himarës. Në Vlorë deri më tani janë inspektuar gjithsej 32 objekte ndërtimi, nga të cilat 11 objekte janë të pajisura me leje ndërtimi të lëshuara nga Bashkia Vlorë dhe 21 objekte me leje të miratuara nga Këshilli Kombëtar i Territorit. Në 12 raste janë vendosur gjoba dhe marrë vendime për pezullim punimesh. Në territorin e Bashkisë Himarë rezultojnë gjithsej 71 subjekte të pajisura me leje të miratuara nga Këshilli Kombëtar i Territorit, të cilat janë planifikuar për t'u inspektuar. Deri në këtë fazë janë inspektuar 14 subjekte. Në bashkëpunim me Agjencinë e Zhvillimit të Territorit dhe Inspektoratin e Mbrojtjes së Territorit në Bashkinë Durrës, planifikon fillimin e procesit të verifikimit. Inspektorati Kombëtar i Territorit thekson se respektimi i detyrimeve ligjore për sigurinë teknike në kantiere mbetet një objektiv parësor. Ndërkohë, në zbatim të planit të punës, kontrollet do të shtrihen gradualisht në të gjithë territorin e vendit. Importet e pajisjeve të lidhura me turizmin kanë shënuar rritje në mars 2026, duke sinjalizuar përgatitje për sezonin veror. Kështu, importet e anijeve dhe strukturave lundruese kanë arritur një nivel rekord historik, ndërsa ato të çadrave të diellit kanë shënuar nivelin më të lartë të dekadës. Shqipëria duket se po hyn më e përgatitur në sezonin veror 2026 me rritje të ndjeshme të importeve në disa kategori të lidhura drejtpërdrejt me turizmin, plazhet dhe aktivitetet detare. Sipas të dhënave të Institutit të Statistikave në muajin mars të vitit aktual, importet e anijeve, varkave dhe strukturave lundruese arritën në rreth 134 milion lekë, duke shënuar nivelin më të lartë regjistruar për muajin mars që prej vitit 2005. Krahasuar me marsin e vitit 2025, kjo kategori ishte rreth 77.8 milion lekë, ndërkohë që vlera është rritur ndjeshëm, duke sinjalizuar investime më të mëdha në shërbime detare dhe turizmin bregdetar. Rritje e fortë është shënuar edhe te importet e çadrave të diellit, bastuneve dhe artikujve të ngjashëm, të cilat arritën në 53.1 milion lekë në mars të vitit 2026. Ky është niveli më i lartë i shënuar në rreth një dekadë, duke reflektuar zgjerimin e furnizimeve për plazhet dhe strukturat turistike. Një vit më parë, në mars të vitit 2025, kjo kategori regjistronte rreth 41.2 milion lekë, ndërkohë importet e prodhimeve të kashtës, xunkthit dhe kallamave të përdorura gjerësisht në arredime verore, dekorime dhe struktura turistike arritën në 5.3 milion lekë në mars të vitit aktual. Kjo kategori shënoi rënie krahasuar me rreth 10 milion lekë në mars të vitit 2025, megjithëse mbetet në nivele më të larta se shumë vite më parë. Të dhënat tregojnë se bizneset shqiptare, veçanërisht ato të lidhura me turizmin bregdetar, kanë nisur furnizimet përpara pikut të sezonit veror. Rritja e importeve të mjeteve lundruese dhe pajisjeve të plazhit sugjeron pritshmëri pozitive për fluksin e turistëve dhe zgjerim të ofertës turistike përgjatë vijës bregdetare. Rikujtojmë se hyrjet e shtetasve të huaj në Shqipëri u rikthyen në rritje të fortë gjatë muajit mars pas një fillim viti të zbehtë. Sipas Instat, në mars hynë rreth 609.300 shtetas të huaj me rritje 10.8% krahasuar me marsin e vitit të kaluar. Panairi i Ditët e Bujqësisë po zhvillohet në Lushnje për tre ditë duke mbledhur fermerë dhe biznese për të ndarë njohuri, inovacion dhe bashkëpunime. Organizatorët dhe institucionet theksojnë rëndësinë e tij për zhvillimin e sektorit dhe rritjen e standardeve drejt tregut europian. Është çelur panairi Ditët e Bujqësisë për vitin 2026, panairi i vetëm ndërkombëtar në Shqipëri dedikuar këtij sektori, organizuar për të pestin vit radhazi nga Iceberg Exhibitions. Për tre ditë me radhë, qyteti i Lushnjes, konsideruar ndryshe si hambari i Shqipërisë, mirëpret profesionistë të industrisë, prodhues, furnizues, studiues dhe vendimmarrës për të ndarë njohuri, nxitur inovacionin dhe krijuar bashkëpunime. Gjatë ceremonisë hapëse, CEO Iceberg Exhibitions, Eneida Sheku, u shpreh se kjo është një hapësirë dedikuar njerëzve të cilët bëjnë bujqësi çdo ditë. Ky është panairi i cili aktor kryesor ka fermerin, fermerin për t'u informuar, për t'u ndërgjegjësuar për praktikat më të reja inovative, për të eksploruar mundësi të reja bashkëpunimi dhe partneriteti. Përveç panairit Ditët e Bujqësisë, kemi festën e bujqësisë, sepse është momenti për të celebruar punën, për të celebruar shpresën që bujqësia mbjell çdo ditë. I pranishëm në ceremoni ishte edhe ministri i Bujqësisë dhe Zhvillimit Rural Andi Salla, i cili theksoi se institucioni që ai drejton synon që ta ngrejë bujqësinë në një nivel tjetër, në atë të standardeve evropiane. Këtu jo sot nuk janë vetëm bizneset shqiptare, por përfaqësohemi dhe nga biznese të rajonit, të Europës, gjë e cila na bën që secili nga ne të shkëmbejë eksperiencat, por edhe të lidhi kontrata midis bizneseve, në mënyrë që ne atë çfarë prodhojmë këtu të kemi një mundësi jo vetëm në tregun shqiptar, por edhe atë ndërkombëtar. Dua të falenderoj për organizimin, është një organizim jashtëzakonisht i shkëlqyer, më them, për shkak të rëndësisë që i ka dhënë qytetit. Sipas përfaqësuesve nga Vodafone Albania, partneri kryesor i Panairit Ditët e Bujqësisë, Ky është një event që bashkon njerëzit, fermerët dhe bizneset, që përbëjnë një nga shtyllat më të rëndësishme të ekonomisë shqiptare. Ne në Vodafone besojmë se teknologjia ka një vlerë të vërtetë vetëm kur krijon ndikim konkret, kur ndihmon bizneset të punojnë më inteligjent, të operojnë më me efikasitet dhe të rriten në mënyrë të qëndrueshme. Mbështetës të tjerë të panairit prezantuan gjithashtu shërbimet që ata ofrojnë për të lehtësuar punën e fermerëve. Është kompani ndërkombëtare, punon në numër të madh shtetesh, mbi 50 shtete, prej 90 vitesh. Një nga ditët më të veçanta për takuar kolegë, partnerë e kështu me radhë. Ky është i treti round që po mbështesim bizneset shqiptare që të përmirësojnë imazhin, cilësinë, për mundësinë për eksport dhe si thua me një mbështetje të, le të themi, modeste financiare për të pasur një lloj aksesi më të mirë të produkteve dhe përmirësimin e cilësisë së tyre që të kenë mundësi për ta eksportuar dhe për ta prodhuar në vend përpara. Stenda përfaqëson laboratorin bujqësor të analizave tokës, menaxhuar nga Urban Lab Divjakë. Ne ofrojmë shërbimin e analizave të tokës për fermerët e bujqësisë, për qëllime bujqësore, për qëllime plehërimi, për qëllime zgjedhje kulture. Panairi do të jetë i hapur deri në 30 prill me workshope, prezantime, panele diskutimi nga mbështetës të panairit, Bashkia Lushnje, Bashkia Vlorë dhe Ministria e Bujqësisë dhe Zhvillimit Rural. Shqipëria renditet e 75-ta në botë për shpejtësinë e internetit fiks sipas të dhënave nga Ookla. Në rajon ajo pozicionohet e treta, ndërsa vendet lider si Singapuri vijojnë të vendosin standarde globale në këtë tregues. Shpejtësia e internetit është kthyer në një nga treguesit më të rëndësishëm të zhvillimit ekonomik dhe cilësisë së jetesës në një vend. Në një kohë kur puna, arsimi dhe shërbimet po zhvendosen gjithnjë e më shumë online, performanca e rrjeteve digjitale po ndikon drejtpërdrejt në përditshmërinë e qytetarëve dhe konkurrueshmërinë e bizneseve. Të dhënat e fundit tregojnë dallime të ndjeshme mes vendeve dhe rajoneve, duke nxjerrë në pah sfidat që lidhen me infrastrukturën dhe investimet në teknologji. Në këtë kontekst, shpejtësia e internetit nuk është më thjesht një komoditet, por një domosdoshmëri për zhvillim dhe integrim në ekonominë globale. Sipas të dhënave nga Ookla dhe platforma e saj Speedtest, Shqipëria renditet në vendin e 75 nga 153 shtete të marra në shqyrtim për internetin fiks. me një shpejtësi mesatare prej 93.64 megabit për sekondë. Krahasuar me një vit më parë, vendi ka pësuar një rënie të lehtë prej një pozicioni, duke reflektuar ritme të ndryshme zhvillimi në krahasim me vendet e tjera. Megjithatë, në nivel rajonal Shqipëria paraqitet më konkurruese. Ajo renditet e treta për shpejtësinë e internetit në vitin 2026, pasi Mali i Zi dhe Serbia kryesojnë këtë listë me performancë më të lartë. Nga ana tjetër, Maqedonia e Veriut, Bosnjë-Hercegovina dhe Kosova renditen në fund të klasifikimit rajonal, duke treguar hendekun që ende ekziston në infrastrukturën dixhitale brenda Ballkanit. Në shkallë globale, diferencat bëhen edhe më të theksuara. Singapori mban vendin e parë në botë me një shpejtësi mesatare prej 425 megabit për sekondë, i ndjekur nga Emiratet e Bashkuara Arabe me 384 megabit për sekondë. Në Europë, Franca kryeson për internetin fiks më të shpejtë, duke reflektuar investimet e larta në rrjete moderne dhe fibra optike. Ndërkohë, jo të gjitha vendet gëzojnë të njëjtin nivel zhvillimi teknologjik. Etiopia, Afganistani dhe Siria renditen ndër vendet me performancën më të dobët në këtë tregues. Në fund të listës qëndron Kuba, me vetëm 3.83 megabit për sekondë, duke theksuar sfidat serioze që lidhen me aksesin dhe zhvillimin e infrastrukturës së internetit. Këto të dhëna tregojnë qartë se gara për internet më të shpejtë nuk është vetëm një çështje teknologjie, por një faktor kyç që ndikon drejtpërdrejt në zhvillimin ekonomik, inovacionin dhe mundësitë që u ofrohen qytetarëve në epokën digjitale. Çmimet e naftës u rritën me gati 2% të martën, ndërsa përpjekjet për t'i dhënë fund luftës SHBA-Iran duket se kanë ngecur me ngushticën e Hormuzit ende të mbyllur. Analistët presin që çmimet aktuale të naftës të jenë norma e re. Çmimet e naftës u rritën me gati 2% të martën, duke zgjeruar fitimet nga seanca e mëparshme, ndërsa përpjekjet për t'i dhënë fund luftës Shtetet e Bashkuara Iran duket se kanë ngecur, me ngushticën e Hormuzit ende të mbyllur. Presidenti amerikan Donald Trump është i pakënaqur me propozimin e fundit iranian që synon t'i japë fund luftës, tha një zyrtar amerikan. Burime iraniane zbuluan se propozimi i Teheranit shmangte trajtimin e programit të tij bërthamor, derisa të ndalonin armiqësitë dhe të zgjidheshin mosmarrëveshjet për transportin detar në Gjirin Persik. Kontratat e ardhshme të naftës së papërpunuar Brent për qershorin u rritën me 2.32 dollarë në 110.55 dollarë për fuçi, ndërsa nafta e papërpunuar amerikane u rrit me 1.8 dollarë në 98.17 dollarë për fuçi. Bisedimet rreth paqes ende duken sipërfaqësore dhe u mungojnë prova konkrete të uljes së tensioneve. Pavarësisht retorikës, lëvizja e anijeve përmes ngushticës së Hormuzit mbetet e kufizuar dhe kjo ndërprerje e zgjatur është ajo që po i mban të larta primet e rrezikut të naftës, thanë analistët. Të dhënat e gjurmimit të anijeve zbuluan ndërprerje të konsiderueshme në rajon, me gjashtë anije cisterna iraniane të naftës të detyruara të ktheheshin prapa për shkak të bllokadës amerikane. Megjithatë, një anije cisternë me gaz natyror të lëngshëm e menaxhuar nga kompania kombëtare e naftës Abu Dhabi e Emirateve të Bashkuara Arabe kaloi ngushticën e Hormuzit dhe duket se është pranë Indisë. Përpara luftës, e cila filloi më 28 shkurt, midis 125 dhe 140 anije kalonin nëpër ngushticë çdo ditë. Analistët presin që çmimet aktuale të naftës të jenë norma e re. Ata shohin një situatë bazë që po kalon nga një ulje përshkallëzimit të luftës në një situatë të paqartë të armëpushimit të zgjatur, me çmimet e naftës që tregtohen midis 100 dhe 125 dollarëve për fuçi. Udhëheqësit e vendeve të Gjirit Persik po ecin përpara me planet për të lejuar që më shumë nga nafta e tyre e papërpunuar të anashkalojë tërësisht ngushticën e Hormuzit. Kështu Arabia Saudite, Emiratet e Bashkuara Arabe dhe vende të tjera po shqyrtojnë tubacionet e reja të naftës që do të funksiononin paralelisht me strukturat ekzistuese. Udhëheqësit e vendeve të Gjirit Persik po ecin përpara me plane që do të lejojnë që më shumë nga nafta e tyre e papërpunuar të anashkalojë tërësisht ngushticën e Hormuzit dhe të ndihmojnë në sigurimin e eksporteve në planin afatgjatë. Më herët këtë muaj, Financial Times raportoi se Arabia Saudite, Emiratet e Bashkuara Arabe dhe të tjerë po shqyrtonin në mënyrë aktive tubacionet e reja të naftës që do të funksiononin paralelisht me strukturat ekzistuese së bashku me terminalet e zgjeruara të eksportit në vija bregdetare alternative. Tubacioni ekzistues saudit prej 1200 kilometrash, 746 milje, tashmë po funksionon me kapacitet maksimal prej 7 milion fuçish në ditë nga 5 milion që ishte para luftës, ndërsa Emiratet e Bashkuara Arabe po transportojnë edhe 1.8 milion fuçi të tjera në ditë në portin e tyre të Fujairah. Financial Times citoi zyrtarë dhe ekspertë të energjisë të kenë thënë se edhe. sepse tubacionet e reja janë të kushtueshme, kërkojnë kohë dhe nganjëherë janë politikisht komplekse. Ato mund të jenë e vetmja mënyrë që shtetet e gjirit të mund të zvogëlojnë ndjeshmërinë e tyre ndaj ndërprerjeve në të ardhmen. Kuvajti, Bahreini dhe Katari përballen me një problem të madh gjeografik, pasi nuk kanë vija bregdetare alternative dhe pothuajse të gjitha eksportet e tyre të hidrokarbureve kalojnë përmes Hormuzit. Ata me shumë mundësi do të duhet të kalojnë nëpër Arabinë Saudite ose Iranin, që do të thotë tubacione të gjata dhe negociata të ndërlikuara politike, të cilat do të zgjasin të paktën tre deri në katër vjet, ndoshta më shumë. Tubacioni ekzistues i eksportit të Irakut nga rajoni verior i Kirkukut në Turqi u ndërtua në vitet 1970 dhe u rifillua shtatorin e kaluar pas një mbylljeje dyvjeçare e gjysmë. Tani ai po pompon deri në 250,000 fuçi në ditë. Kriza e Hormuzit i ka dhënë gjithashtu një vrull të ri rrugëve të tjera perëndimore. Më herët këtë muaj, qeveria irakiane e çoi në fazën e tenderimit segmentin Basra-Haditha me vlerë 4.6 miliardë dollarë, 3.9 miliardë euro, që shkon nga jugu drejt kufirit sirian. Kjo linjë prej 685 kilometra shihet si pjesa e parë kritike, që më vonë mund të shtrihet deri në portin e Akabës në Detin e Kuq të Jordanisë, ose ndoshta në Siri apo Turqi. Nëse miratohet, ajo do të ketë kapacitetin për të transportuar deri në 3 milion fuçi në ditë në faza. Iraku ka shqyrtuar një tubacion të veçantë për në portin e Omanit me bisedime fillestare të njoftuara në shtator. Përveç tubacioneve, vendet e gjirit kanë tashmë plane konkrete për të zgjeruar rrjetet e kufizuara hekurudhore dhe rrugore që i lidhin ato për të ndihmuar në lehtësimin e eksportit të mallrave. Rreth 60 shtete do të mbajnë takimin e parë këtë javë për të diskutuar heqjen graduale të lëndëve djegëse fosile, ndërsa lufta e Iranit përmbys tregjet globale të naftës dhe gazit dhe rrit çmimet e tyre. Por në takim do të mungojnë Kina dhe SHBA-ja, dy ndotësit kryesorë në botë, si dhe prodhues të mëdhenj të naftës dhe gazit në Lindjen e Mesme. Rreth 60 shtete, përfshirë Brazilin, Gjermaninë, Kanadan dhe Nigerinë, do të mbajnë takimin e parë këtë javë për të diskutuar heqjen graduale të lëndëve djegëse fosile, ndërsa lufta e Iranit përmbys tregjet globale të naftës dhe gazit dhe rrit çmimet. Mbledhja e ministrave dhe zyrtarëve në Santa Marta të Kolumbisë do të përqendrohet në hapat praktikë për të larguar ekonomitë nga lëndët djegëse fosile, të rënë dakord në samitet e OKB-së për klimën. Qeveritë do të diskutojnë se çfarë lloj instrumentesh financiare, stimujsh rregullatorë apo instrumentesh planifikimi nevojiten për të filluar një heqje graduale. Bisedimet do të trajtojnë gjithashtu mënyrën e krijimit të kushteve të investimit që industritë të kalojnë nga gazi në energji elektrike dhe si të reformohen subvencionet e karburanteve fosile. Takimi bashkon një koalicion shtetesh ku do të mungojnë Kina dhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës, dy ndotësit kryesorë në botë. Arabia Saudite dhe prodhues të tjerë të mëdhenj të naftës dhe gazit në Lindjen e Mesme gjithashtu nuk do të marrin pjesë. Lufta e Iranit ka ekspozuar varësinë e madhe të shumë vendeve nga importet e naftës dhe gazit, me ekonomitë aziatike të goditura nga mungesa e karburantit dhe vendet europiane që përballen me rritje të kostove të energjisë. Kriza energjetike kishte përforcuar argumentin për heqjen graduale të naftës dhe gazit për të forcuar sigurinë ekonomike dhe energjetike, jo vetëm për të trajtuar ndryshimet klimatike. Takimi pasqyron gjithashtu zhgënjimin midis disa qeverive për përparimin e ngadaltë në bisedimet vjetore të OKB-së për klimën, ku gati 200 vende duhet të bien dakord për vendimet me konsensus. Vendet ranë dakord të largohen nga lëndët djegëse fosile në samitin e klimës COP 28 në vitin 2023, por takimet pasuese kanë bërë pak për të çuar përpara këtë premtim, me vendet përfshirë Arabinë Saudite që bllokojnë propozimet e fundit që synojnë lëndët djegëse fosile. Emetimet e dioksidit të karbonit nga djegia e qymyrit, naftës dhe gazit janë nxitësit kryesorë i ndryshimeve klimatike. Administrata e presidentit Trump tha se kishte arritur një marrëveshje për t'i dhënë fund dy kontratave të tjera me qira të energjisë eolike në det të hapur dhe në këmbim të këtij vendimi, kompanitë do të investojnë 885 milion dollarë në lëndët djegëse fosile vendase. Administrata e presidentit Donald Trump tha se kishte arritur një marrëveshje për t'i dhënë fund dy kontratave të tjera me qira të energjisë eolike në det të hapur në këmbim të 885 milion dollarëve në investime të premtuara në lëndët djegëse fosile vendase. Projektet, një në Atlantik dhe një në Paqësor, menaxhohen nga Ocean Winds, një sipërmarrje e përbashkët midis Engie të Francës dhe EDP të Portugalisë. Njoftimi vjen një muaj pasi gjiganti francez i energjisë TotalEnergies arriti një marrëveshje të ngjashme me Departamentin e Brendshëm për të ridrejtuar 1 miliard dollarë. dollarë nga qiratë e energjisë eolike në det të hapur në prodhimin e naftës dhe gazit në Shtetet e Bashkuara. Marrëveshjet përfaqësojnë një strategji të re në përpjekjet e Donald Trump për të penguar projektet e energjisë eolike në det të hapur, të cilat presidenti i ka quajtur të shëmtuara, të kushtueshme dhe joefikase. Një grup i industrisë së energjisë së erës në det të hapur kritikoi marrëveshjet për anulimin e projekteve që do të siguronin energjinë elektrike të nevojshme për të përmbushur kërkesën në rritje. Ne duhet të maksimizojmë përdorimin e këtij burimi të vlefshëm vendas dhe të ndjekim një strategji të vërtetë energjetike që përfshin të gjitha sa më sipër, në vend që të kufizojmë qëllimisht opsionet tona, tha grupi. Të dy projektet janë sipërmarrje të përbashkëta. Ocean Winds u bashkua me një njësi të menaxhimit të aseteve BlackRock në Blue Point Wind, e cila ndodhet pranë brigjeve të New Yorkut dhe New Jersey-t, dhe me Reventus Power, një firmë investimi në energjinë e erës në det të hapur me seli në Londër, në projektin Golden State Wind pranë Kalifornisë. Global Infrastructure Partners, njësia BlackRock, ra dakord të investojë 765 milionë dollarë, shuma e ofertës për Blue Point Wind, një strukturë e gazit natyror të lëngshëm në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Energjetike, Brukseli po kthen vëmendjen përsëri tek sektori bërthamor. Ndryshimi shënon një tranzicion drejt një përzierje energjetike strategjike, ku besueshmëria e ngarkesës bazë bërthamore po përqafohet si partnere e paqëndrueshmërisë së energjisë së erës dhe diellit. Ndërprerja rekord e furnizimit global me energji e shkaktuar nga mbyllja e ngushticës së Hormuzit është shkaku kryesor i krizës. Agjencia Ndërkombëtare e Energjisë paralajmëroi një humbje ditore prej afërsisht 13 milionë fuçish, dhe vetëm në 17 ditët e para të luftës me Iranin, Bashkimi Evropian u detyrua të shpenzonte 6 miliardë euro shtesë për importet e lëndëve djegëse fosile për shkak të rritjes së çmimeve. Për të siguruar pavarësinë dhe përballueshmërinë energjetike, Brukseli po e kthen vëmendjen përsëri te sektori bërthamor, duke rregulluar një rrjet që burimet e rinovueshme nuk mund ta stabilizojnë vetëm. Ky ndryshim shënon një tranzicion drejt një përzierje energjetike strategjike, ku besueshmëria e ngarkesës bazë bërthamore po përqafohet si partnere e paqëndrueshme së energjisë së erës dhe diellit. Diversifikimi i energjisë dhe përdorimi në rritje i burimeve të rinovueshme çuan në një rënie prej 11.1% të importeve të energjisë së Bashkimit Evropian në vitin 2025 krahasuar me vitin 2024. Në vitin 2025, Evropa importoi 336.7 miliardë euro në produkte energjetike, një rënie prej 51.4% nga viti 2022, kur importet e energjisë ishin 693.4 miliardë euro, zbulon Eurostat. Me rritjen e prodhimit vendas të energjisë së gjelbër, plani i veprimit për energjinë thjeshton elektrifikimin e sektorëve të industrisë, transportit dhe ndërtimit, duke e bërë energjinë elektrike burimin dominues të energjisë. Me planin e rrjeteve elektrike, Brukseli dëshiron të modernizojë plotësisht infrastrukturën energjetike të bllokut. Plani i veprimit rrit investimet private përmes ngjarjeve të nivelit të lartë, si Forumi i Investimeve në Tranzicionin e Energjisë së Pastër në maj 2026 dhe Samiti i Investimeve në Energjinë e Pastër më vonë këtë vit. Bashkimi Evropian mirëpret politikat e diversifikimit të energjisë, duke përfshirë planet e saj për burimet bërthamore. Bërthama është një burim energjie me karbon të ulët dhe i shpërndashëm, argumenton ajo, duke theksuar se është një nga zgjidhjet për t'u shkëputur nga lëndët djegëse fosile së bashku me burimet e rinovueshme. Në tërësi, Bashkimi Evropian varet shumë nga energjia bërthamore, e cila gjeneroi 24% të energjisë elektrike në vitin 2026. Aktualisht, ajo operon 98 reaktorë në 12 shtete me rreth 96.2 gigawatt kapacitet, kështu që sistemi është i zhvilluar, por i kufizuar. Kemi ardhur kështu në fund, por unë ju kujtoj se për më tepër informacione ju mund të na gjeni dhe në adresën tonë internet skantv.al, ku mund të gjeni gjithçka mbi ekonominë, bankat, sigurimet, tregjet financiare të tjerë. Gjithashtu mund të na ndiqni dhe në rrjetet sociale si Facebook, Instagram, YouTube dhe LinkedIn. Unë ju falënderoj që na keni ndjekur, bashkë mirupafshim.